Për kundër kësaj, gjithashtu e dihemi të vetëdijshëm edhe për disa momentume të reja në sferën e energjisë, ku kemi edhe një marrëveshje të re që ka të bëjë me inkasimin apo faturimin e klientelës konsumatorëve në pjesën e veriut, dhe gjithashtu e dihemi edhe rëndësinë e bordit të ZRE-s në mbikëqyrjen e kësaj marrëveshjes dhe përgatitjen e gjithë infrastrukturës ligjore në mënyrë që të jetësohet edhe të fillohet me faturim edhe për atë pjesë të Kosovës ku vite, pra kemi pasur të lëshe të tila në faturimin e asaj pjesës. Andaj, duke marë për bazë edhe kohën e të cilën kjo propozohet, mirë po edhe argumentet të cilat janë prezentuar, pra qëndrimi jonë si që sa fjede më herët, pra është që të mos më bështetit një emocion i tjilë.